orët e pasdites, papritmas i është përkecuar gjendja dhe më njëherë më pas nga Beja me helikopter është bartur në spital në Prishtinë. Pas përpjekjeve për reanimacion, për kohë të shkurtër është konstatuar vdekja. Në gjetjet e para medicinale theksohet se më shumë gjas arsyeja e vdekjes ka qenë goditja në zemër. Presidenti dhe komandanti suprem i armatës Stevo Penderovski, i cili gjatë muajit të kaluar i vizitoi ushtarët e Maqedonisë së Veriut në Pej, i shprehu ngushëllime familjes. Shpreh ngushëllime të thella për familjen me rastin e vdekjes së papritur të pjestarit armatës sonë, i cili ishte pjesë e misionit në Kosovë. Armata humbi pjestarin, kolegun dhe ushtarin e saj që me përkushtim ka shërbyer në mision. I përjetshëm qoftë kujtimi i tij, u pret në paqe. Ushtari, trupi të cilit pritet të sillet deri në fund të ditës, nga nëntori i vitit të kaluar ka shërbyer në togën për sigurimin e komandës së KFOR-it, perëndim në Pej. Në varësi të vendimit të familjes së tij, nuk përjashtohet mundësia që të bëhet autopsi. Varrimi do të bëhet me nderime ushtarake, ka njoftuar shtatë madhëria e armatës së Maqedonisë së Veriut. Në Kosovë, në përbërjen e KFOR-it shërbejnë rreth 65 paqëruajtës nga armata e Maqedonisë së Veriut, disa në Prishtinë e shumica e tyre në Pej. Rotacionet ndryshohen çdo 6 muaj.